Jemi rikthyer në studio, do të flasim për shëndetin. Kjo është java e shëndetit të zemrës. Te internet akonti e dita e zemrës, dhe ne në studio kemi kardiologen Eva Duraku. Doktoresha, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit. Shëndetit e zemrës nuk është kur të flasim për, por një nga shqetësimet i cili mes mjekve, por edhe për opinionin publik, është rritja e numrit të rasteve të reja, dhe sidomos për moshat e reja me problematika të sëmundjeve të zemrës, nga cilat mund të jetë hipertensioni. Si është në syrin tuaj, duke qenë se jeni kliniciste, por edhe akademike dhe studioni edhe në aspektin shkencor, rritjen e rasteve të reja, por dhe problematika që i sjellin? Po, sigurisht është shqetësuese fakti që sa më shumë ne po shikojmë rritjen e sëmundjeve kardiovaskulare tek pacientët e rinj në moshë, pra tek moshat e reja. Dim që prevalenca gjithmonë rritet me rritjen e moshës, por tani kemi një ndryshim të vogël sepse sa më shumë po shfaqet tek moshat e reja. Kjo lidhur ndoshta me faktorët e rrezikut. Cilat mund cilësojmë si faktor rreziku, të cilët influencojnë apo ndikojnë sëmundjet e zemrës? Po, faktorët e rrezikut që ndikojnë më së shumti janë, po themi, dhe ato problematik shëndetësor, por edhe tek të sjelljes së personave. Mm-hmm. Pra, ata që kanë të bëjnë me shëndetin në mënyrë të drejtë për drejtë janë hipertensioni, pra tensioni i lartë i zemrës. Janë yndyrnat e larta, dislipidemia. I vendos gjithmonë theksin këtyre të dyjave, sepse janë faktorët kryesor të rrezikut të zhvillimit të sëmundjeve të tjera. Siç mund ta dinë, të gjithë kanë dëgjuar për infarkt, për sëmundjen ishemike të zemrës, për aritmit e ndryshme, gjithmonë fillon nga problemet më të vogla dhe pastaj zhvillohen problematikat më të mëdha dhe më të rëndësishme kardiake. Pastaj, sigurisht e dim edhe sjellja vetjake, si në terma të shëndetit, si në terma të ushqyerjes, si në terma të qëndrimit, pra neve na bën që të jemi të predispozuar kundrejt këtyre sëmundjeve, si për shembull jetesa që ne bëjmë. Pra ka të bëj shumë, jashtë mase. Çfarë mund të cilësojmë më shumë si detaje, për të mos ta thënë kështu në përgjithësi për stilin e jetesës? Mm-hmm. Duke qenë se rastet e infarkteve, që është, le të themi, një komplikacion i rëndë i funksionit të zemrës, janë shtuar për moshat e reja, madje të shoqëruar edhe me fatalitete. Po. Çfarë duhet kemi parasysh të rinjt në mënyrën e tyre të jetuarit, pra çfarë duhet bëjnë ata për të evituar qoftë hipertensionin, që është një nga format e shfaqjes të devijimit të funksionit normal. Çfarë duhet bëjnë? Çfarë duhet të kemi parasysh ata? Për fat të keq, tek të rinjt të sëmundjet në përgjithësi, po sidomos ato kardiovaskulare, shfaqen pak më rënd. Pasi organizmi nuk është mësuar me të qenë uritësëmur. Sigurisht dhe ata reagojnë më keq edhe ndaj përjetohet si shok pa patur mundësinë të bëjë një reagim më të. Dhe për këtë arsye dhe infarktet pastaj janë dhe më jetë limituese, nuk diskutohet, sepse nëse ndodh tek një 45 vjeçar një infarkt, kjo e kompromenton shumë mënyrën e tij të jetesës dhe cilësinë. Mm-hmm. Në përgjithësi dhe nuk është sigurisht më pak e rëndësishme edhe tek një moshë pak më e madhe, por tek të rinjt është shumë kufizuese. Sigurisht që ata duhet të paraqiten për kontrollë rutinë, edhe nëse ndjehen mirë, sidomos nëse kanë një nga këto faktorët e rrezikut të lartë përmendura, që ne thamë. Të ricilësojmë edhe njëherë faktorët e rrezikut? Hipertensioni, pra tensioni lart. Hipertensioni është një nga format e shfaqjes, për cilën mund mos jesh ndërgjeshëm. Patjetër. Në një moment mund të ndihesh pak si i lodhur, pak si çfarë shënjesh ka hipertensioni? Për t'i bërë të ndërgjeshëm të rinj, të cilët nuk i shkon mendja që janë smur. Po. Atëherë një nga shenjat kryesore mund të jetë dhimbja kokës, mm-hmm, e pashpjegueshme, pa ndonjë arsye evidente, vertigot, marrjet e mendjeve, mm-hmm, një pamundësi për t'u koncentruar, mm-hmm, një lodhje e tepërt, pra ka shumë shenja, ka shumë arsye të cilat mund të çojnë tek hipertensioni. Sidomos tek moshat e reja që është më pak i studiuar. Duke qenë se unë tani po merrem, kam një studim timin që po e bëj për hipertensionit në moshat e reja për të parë shkaqet sekondare, pra jo hipertensionin klasik që vuajnë në përgjithësi njerëzit, por hipertensionin sekondar, pra që vjen nga shkaqet të tjera, nga sëmundjet të tjera të ndodhura që ne nuk i dim. Do të thonë nuk jemi fare koshient. Derisa të bërtasi gjendja
shpesh nuk dim se çfarë po ndodh me organizmin. Një pjesë e njerëzve dhe sidomos moshat e reja mund të kenë problematika të panjohura, të cilat mund të çojnë në shfaqjen e një forme të hipertensionit që ne quajmë sekondar, pasi nuk është një hipertension i thjeshtë që vjen me kalimin e moshës. Pra është një hipertension nga një shkak tjetër i panjohur. Kjo është shumë e rëndësishme që të diagnostikohet ajo lloj forme hipertensioni në kohë, për arsye sepse mundet që ne të eliminojmë shkakun, të eliminojmë sëmundjen që ndodhet poshtë hipertensionit dhe hipertensioni nuk ka nevojë fare të mjekohet. E qartë, eliminojmë shkakun, në këtë formë kemi eliminuar pa dhe pasojat apo simptomat. Pa. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka një koncept, janë faktorët e rrisjeve të përbashkëta, të cilat praktikisht përfshin që nga mënyra ushqyerjes, forma fizike që mbajmë, pra aktiviteti fizik i përditshëm, larg jetës sedentare, e cila për hirs vërtetës në ditët që flasim është e pranishme, njerëzit tentojnë të lëvizin më shumë me automjetet, më pak lëvizje në natyrë, dhe nga ana tjetër forma ushqyerjes është problematike sot. Po, me fast foodet, me ushqimet e parapërgatitura, jo aq të freskta e të çastit, është përdorimi duhanet, është përdorimi alkoolit, i cili dhe në moshat e reja do të duhet ta themi që është problem. Po, është në rritje. Pra ka zbritur mosha të cilën fillon nisja e përdorimit të duhanit dhe të alkoolit. Dhe një element tjetër i cili në gjykim dhe në bisedat edhe me mjekët e tjerë, por edhe në diskutimet që kemi bërë e statistikat e paraqitura, është stresi. I cili duket shumë i përgjithshëm kur e themi, por në fakt nuk lejon trurin të bëjë menaxhimin e homeostazës apo ekuilibrit dinamik të organizmit. Çfarë mund të themi më shumë për këto faktorë, doktoresh? Patjetër, të gjithë këto faktorë që ne përmendëm ndikojnë, pra edhe në shfaqjen e një hipertensioni, por edhe në rrezikun global të shfaqjes së sëmundjeve kardiovaskulare, duke qenë se këtu kemi të bëjmë edhe me një ndryshim të peshës. Për shembull, nëse ne bëjmë një jetë sedentare, kemi rritje të peshës. Kemi rritje të sheqerit në gjak dhe probabilisht dhe rritje të yndyrnave. Pra, na çon drejt asaj që ne quajmë sindrom metabolike. Pra, metabolizmi ka disa zile alarmi, të cilat fillojnë dhe bien, duke qenë se nuk shkojnë gjërat ashtu siç duhet. Sindroma metabolike dihet që është një sindrom që prek edhe moshat e reja, sidomos, të cilët janë mbi pesh, kanë shfaqur hipertensionin, kanë dislipidemi, pra dhe të gjitha këto bashk bëjnë që metabolizmi i tyre të frenohet në një farë mënyrë dhe të funksionoj keq. Dhe çon, sidomos në këto moshat e reja, çon në shfaqjen e më përparshme të sëmundjeve kardiovaskulare. Që do thotë, pacientët do të duhet edukohen, ti dëgjojnë zilet e alarmit, në momentin që shfaqen dhe duhet drejtohen ku së pari? Përveç faktit që ata duhet të modifikojnë të gjithë këto faktorë që kanë në dorë pacientët vetë, nëse sigurisht jemi në atë situatën që nuk kemi modifikuar dot dhe na shfaqur hipertensioni, kemi një dislipidemi, ata duhet të paktën të bëjnë një vizit rutinë tek mjeku i familjes dhe pastaj tek kardiologu për të trajtuar hipertensionin, dislipidemin dhe për të frenuar dhe për të vonuar sa më shumë shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare. Jemi tek pjesa e parandalimit primar, praktikisht si koncept. Parandalimi primar, ajo është kryesorja faktikisht. Në të vërtetë. Po, po. Tek pjesa sekondare pastaj është trajtuarit mirë të simptomave që na janë shfaqur. Ne them që do të duhet të bëjnë ekzaminimet rutinë. Çfarë nuk kuptojmë me rutinë? Njëherë në sa kohë do të duhet të trajtohet, pavarësisht këmbanave që duhen dëgjuar, këmbanave të alarme që duhen dëgjuar. Njëherë në sa kohë, një person sipas grup moshës do të duhet të shkojë tek mjeku i familjes për një kontroll të plot. Njëherë në 6 muaj është kontrolli bazë që bëhet, normalisht edhe këtu aplikohet, po që për persona që nuk e preferojnë mjekun e familjes ka dhe instanca të tjera, nuk diskutohet. Të paktën të gjithë njerëzit mendojnë që një kontroll me analizë biokimike dhe me një vizitë të thjeshtë mund ta bëjnë çdo 6 muaj. Për të parë ku janë me parametrat kërkojnë, çfarë duhet kërkojnë tek nëse shkon le të themi në një klinikë private dhe kërkon të bëj analizat për t'ia çuar mjekut.
Apo do të duhet mjeku ti t'i orientoj se çfarë si rregull është një mjek që orienton, patjetër, në varësi edhe të situatës. Çfarë testojnë? Çfarë bëjnë? Përgjithsisht një kontroll, një check-up i përgjithshëm përfshin vizitën me mjekun internist ose me mjekun e përgjithshëm, i cili orienton pacientin drejt kryerjes së disa analizave, drejt kryerjes së një elektrokardiograme, që është një EKG e thjesht, që bëhet në çdo ekzaminim rutin. Pra është e para gjë që ne bëjmë përgjithsisht dhe sigurisht na tregon shumë gjëra, pra na ndihmon shumë për të vlerësuar pacientin në tërësi, dhe në varësi të këtyre ekzaminimeve mund të kërkojmë edhe ekzaminime shtesë sipas pacientit. Ka pacient që ne u rekomandojmë kryerjen e ekos, por unë zakonisht e rekomandoj një kryerje të një ekoje zemre tek të gjithë. Me qartë, pavarësisht moshës. Pavarësisht moshës. Patjetër që sëmundjet kronike, të cilat nisin pas një moshe të caktuar dhe janë karakteristika, flasim në përgjithësi për moshën e mesme. Çfarë kujdesi të shtuar do të duhet tregojnë ata, sidomos për pacientët që vuajnë me diabetin e tipit 2, diabetin e stilit jetesës, që është shtuar dhe kjo si patologji, a ndikon diabetit tipit 2? Në parametrat e vet, në sëmundjet kardiovaskulare. Ajo është një sëmundje që ne e quajmë multifaktoriale, pra diabeti. Nuk ka të bëjë vetëm me stilin e jetesës, me jetën sedentare dhe me ushqyerjen, por ka dhe një prirje gjenetike. Pra një hereditet. Po, të gjitha sëmundjet e kanë, e kanë një diabeti duhet ketë tendencën për ta mikpritur, në thonjza. Po. Ndryshimin apo për ta rehatuar, po. Sidomos ne do jemi pak më alert. Ka historik familjar, pacientët do të duhet patjetër të jenë më kujdesshëm. Ka më shumë predispozitë dhe prirje për të shfaqur diabetit tek ata që kanë një familjar të tyrin, sidomos që e kanë të afërt. Në momentin që diabeti është shfaqur dhe është i tipit 2, që ka të bëjë patjetër me edhe me një obezitet ose me një stil jetese, modifikimi këtyre faktorëve është fundamental dhe një ushqyerje rregull dhe një trajtim shumë rigoroz. Që do thotë, trajtimi ka të bëjë edhe me kontrollin paraprak edhe me vajtjen tek mjeku në mënyrë të rregullt. Pra ndjekje të rregullt tek kardiologu dhe tek endokrinologu. Kjo për faktin që sëmundjet e natyrës endokrinologjike në këtë rast diabeti shfaqen shumë edhe problemet të tjera si hipertensioni janë të bashkë gjendura me njëra tjetrën. Bashkë shoqëron. Po. Në momentin që se më sollum në vëmendje simptomat për të cilat nuk do të duhet të neglizhojmë për cilësuam dhimbjet e kokës, për hipertensionin. Për hipertensionin, marrjet e mendve apo edhe ndjesinë e lodhjes. Ka pacientë të cilët përjetojnë dhe aritmit apo çrregullimin e rrahjeve të zemrës, të cilën ia vënë një momenti emocioni, tensioni apo stresi të çastit. Është kjo një situatë për të ndjekur apo është e kuptueshme për shkak të rritjes adrenalinës së çastit apo si ta bëjmë diferencën? Përgjithsisht aritmit janë një klasë shumë e madhe, pra është variojnë shumë. Në termin aritmi e përdorim ndonjëherë edhe kur i referohemi disa rrahjeve pak të përshpejtuara. Por normalisht kur themi për aritmi, kemi parasysh gjithmonë nga ana shkencore një ritëm të çrregullt. Pra një çrregullim të ritmit në drejtime të ndryshme. Mund të jetë edhe në drejtimin e rritjes së rrahjeve, por edhe në atë të uljes së rrahjeve. Pra, i themi takikardi, bradikardi. Kjo mund të ketë arsye nga më të ndryshmet. Gjithmonë, nëse pacienti përjeton një shqetësim dhe një ndryshim të rrahjeve të zemrës, unë mendoj që ai duhet paraqitet për t'u vizituar. Pra duhet vlerësuar si situatë edhe nëse është një situatë krete thjesht ose banale. Nuk është as si mendoni, a janë shqiptarët të kujdesshëm për shëndetin? Pra, i ndjekin me vëmendje shqetësimet e tyre? Unë kam vënë re që jemi përmirësuar. Më thënë, ka shumë pacient që vinë dhe në vizit rutin, vinë edhe janë pak më të predispozuar për të modifikuar prak stilin e tyre për të rënë nga pesha, sidomos në drejtimin e marjes së mjekimeve, sepse kemi hasur gjithmonë probleme me mjekimin, sepse janë ato mitet, që po e fillova unë mjekimin tani nuk e ndaloj më. Kjo nuk duhet jetë kështu, sepse ne mjekimin e japim gjithmonë vetëm kur ka rast për të mjekuar. Dhe gjithmonë mjekimi duhet merë si pas këshillave të mjekut dhe të ndërpritet po ashtu. Jo të ndërpritet vetë. Të mos t'i marrin me mendjen e tyre. Bëhet një stil që quhet bumerang, pastaj na rikthehet më keq. Shoh që jemi përmirësuar goxha në drejtimin e marrjes së medikamenteve. Por si normalisht kemi goxha punë akoma, është në përmirësim situata.
Unë mendoj që edhe mjeku i familjes, në të gjitha nivellet, edhe njësë shërbimit, apo të këshillimit për pacientët, do të duhet që të jepet informacion edhe për të parandaluar, kryesisht për parandaluar, më thjesht dhe më lehtë të parandalosh sa të kurosh pastaj një sëmundje cila është instaluar. Nga ana tjetër, çfarë duhet bëjmë për të pasur një zemër shëndetshme në fund të ditës, me që kemi edhe javën e zemrës, të mund të bëjmë një thirrje për gjithë ata që na dëgjojnë, çfarë duhet bëjmë për të pasur një zemër të shëndetshme? Kryesoria është të jemi të ndërgjeshëm, që të bëjmë një kontroll edhe nëse nuk jemi sëmur. Pra, këto quhen kontrollet rutinë. Kjo është pjesa më kryesore që mund të bëjë njeriu për veten, edhe juve, edhe unë, të gjithë bashkë. Për arsye se sëmundjet e zemrës kanë filluar të shfaqen më shpejt. Në momentin që ato shfaqen, sidomos trajtimi i tyre ka sfidat e veta. Kështu që një parandalim i tyre do thjeshtonte shumë punën e të gjithëve. Ka shumë elementi. Ka shumë sëmundje të cilat ne nuk arrim t'i parandalojmë totalisht. Kjo është e ditur botërisht, por që mund të arrim që t'i vonojmë në kohë. Pra shfaqjen e tyre ta vonojmë në periudha më të vonshme të jetës. Dhe ajo do ishte idealja. Pra nëse ne na shfaqet një infarkt më përpara, kjo na kompromenton stilin e jetesës. Kështu që ta shtym sa më shumë shfaqjen e këtyre sëmundjeve duke rregulluar dhe modifikuar atë çfarë pacientët kanë në dorë, të gjithë bashkë, dhe duke trajtuar të gjithë faktorët e rrezikut. Pra t'jemi më të ndërgjeshëm për faktorët e rrezikut. Tek pjesa e faktorëve të rrezikut, se nuk mund të mos ndaloj dot këtu, ndoshta do të ishte me vend të thoshim të rinjve që të jetuarit më shëndetshëm larg alkoolit e duhanit, po, të marrët me aktivitet fizik, pra ushtrimi, sporteve në mënyrë të rregullt, se cila ju bën mirë, jo vetëm për ato që nuk shohen, po le t'u avëm theksin tek ajo që shohen, se elementi estetikës gjithnjë dhe më shumë zë vend dhe mbase ju i ndihmon për t'i bërë bashkë. Alkoholi dhe duhani tashmë janë botërisht të njohura. Jo vetëm për sëmundjet kardiovaskulare. Po njerëzve ndonjëherë ju duket mua s'ka për të më ndodhur. Ashtu është. Dhe ndodh shpesh me pacientët kjo qasje. Sidomos të rinjt. Mua nuk më ndodh. Sidomos të rinjt që nuk pikërisht për këtë nuk janë shumë proficient më tepër tek për të bërë diferencë. Po, po. Abuzimi kam kohë, thot. Jam i ri dhe kam kohë të, por abuzimi në këtë moshë të re, sa më i hershëm ti abuzimi, do të kompromentoj seriozisht cilësinë e jetës së këtyre individëve për gjatë gjithë jetës. Po, po. Kështu që kur flasim për të modifikuar elementet e stilit jetesës, mendoj që ndoshta do të duhet t'i bërtasim më shumë këto detaje. Po, po. Pra, të jetojmë shëndetshëm, i vendosim theksin këtyre të dy faktorëve që sapo përmendëm, alkooli dhe duhani. Duhani është gjërësisht i përdorur nga të rinjt, si meshkuj dhe femra. Duhet të them edhe këtë faktin tjetër që tek femrat, jo se unë jam maskiliste, por që është e vërtet që bën më shumë dëm. Jo, metabolizmi është i ndryshëm. Ndoshta nuk e kuptojnë një pjesë e njerëzve, po, është i ndryshëm, por tek femrat nuk... Ne kemi parë probleme më të mëdhaja në drejtim të sëmundjeve kardiovaskulare tek duhan pirset. Dhe shfaqje shumë e hershme e problematikave të mëdhaja, si për shembull infarktet. Infarktet e zemrës, aritmitë madhore, pra sëmundjet e enëve të gjakut, siç quajmë aterosklerozën, pra një përshpejtim dhe një shfaqje edhe jashtë territorit të vaskularizimit të zemrës, pra kemi edhe në territorit të tjera, siç është për shembull enët karotide, që furnizojnë trurin me gjak, dhe kjo mund të sjellë pastaj pasoja më të mëdha se çan iktusi, që janë pasoja edhe për individin, por edhe për shoqërinë. Dhe... Për ata që na dëgjojnë. Iktusi është një sëmundje cerebrovaskulare, themi ne, që ka të bëjë me furnizimin e trurit me gjak. Enët kryesore të cilat e furnizojnë, siç thash, janë karotidet, ka sigurisht edhe një qarkullim tjetër, por karotidet janë ato që ne vlerësojmë më së tepërmi dhe janë këto enët që ndodhen në regionit e qafës. Mund të shikojmë shumë lehtë nëpërmjet një ekoje Doppler.
të karotideve dhe vlerësohen mjaft mirë duke filluar që nga moshat më të reja deri më vonë. Pra ne gjithmonë i marrim parasysh vlerësimin e tyre kur kemi dhimbje koke tek pacientët, kemi marrje mendsh, vlerësojmë dhe regionin e këtyre të dy enëve për të parë kemi apo jo ndryshime. Dhe është vënë re që sigurisht ata që kanë hipertension dhe dislipidemi, pra tension të lartë dhe yndyrna, kanë më shumë shfaqje të hershme të këtyre problemeve në nivel të karotideve. Dhe presupozohet që mund të kenë edhe në territore të tjera të enëve të gjakut, pasi enët e gjakut pak a shumë kanë të njëjtën anatomi edhe funksionalitet. Pra për të parandaluar shfaqjen e këtyre problematikave të mëdhaja, duhani duhet të ishte i ndaluar totalisht. Pra, të gjitha ata që të paktën u ka filluar shfaqja e këtyre problemeve, duhanin duhet ta ndalojnë. Edhe alkoli, patjetër ka të njëjtin kontribut, ka edhe në drejtim të problemeve të tjera të zemrës, sepse në përdoruesit e rëndësishëm të alkolit mund të kemi dhe shfaqjen e kardiomiopative, pra ndryshimeve në muskulin e zemrës, në zmadhimin e zemrës, në shfaqjen e aritmive, ndikon alkoli. Kështu që alkoli dhe duhani lidhen më shumë sepse ndërkohë që pinë alkol, pinë dhe më shumë duhan dhe shpesh në patologji të shpikrish kombinimi i dy veseve, po i quhem, apo varsive, të cilat e rëndojnë njëra tjetrën. Në idenë e sjelljes në vëmendje të simptomave tipike, një angina apo një shtrëngim gjoksi, apo një ndjesi sikur po dëm stomaku, apo mpirja krahut, po. A mund t'i cilësojmë në grup se cila duhet të jenë ato që t'ja vënë veshin këto lloj vëmendjen për t'i konsideruar, në mënyrë që të mos shkojë tek infarkti, po të paktën të kapet në një para infarkt apo në një moment i cili mund të jetë as pak për alarm, po jo, patjetër, duhet janë shenja të diskomfortit. Pra, nëse kemi një diskomfort, një dhimbje, një shtrëngim në krahror që shfaqet dhe mund të na bëhet, po themi, si rutinë disa ditore, ose shfaqet kur bëjmë ndonjë aktivitet fizik pak më të rëndësishëm, sigurisht që duhet të përjashtojmë një shkak kardiak të kësaj dhimbje të gjoksit ose diskomforti. Pasi shumicën e rasteve, ne gjithmonë jemi të prirur të përjashtojmë shkaqet anginoze që vijnë nga zemra. Nuk janë të vetmet shkaqe, por janë më të rëndësishmet. Për arsye se një angin, nëse kapet shpejt, do të thotë që ne mund ta trajtojmë pak më lehtësisht dhe nuk na çon drejt infarktit. Nëse anginën e lëm dhe ajo bëhet progresive, mund të çojë drejt infarktit dhe pacienti. Angina ishte shtrëngimi i gjoksit, po, për të kuptuar. Ose dhimbja e gjoksit. Dhimbja e gjoksit. Mundet të përjashtojmë si fillim shkaqjet kardiake, pastaj të shikojmë organet e tjera, edhe stomaku mund të jetë në loj, pa tjetër. Pasi janë organet të cilat japin dhimbje dhe mundet që të ngatrohen në dhimbje që i redohen, dhimbje që rezatohen. Po që rezatohen në teritore të ndryshme. Mund të jenë edhe inflamacioni ndo një organit të tjetër, si për shumbull tëmthi, koleqista, që bën një infekcion ose ka një kalkul, një gur të vogël, dhe ajo ndo njëherë imiton infarktin. Të gjitha këto shenja meritojnë një vizit sa më të shpejt në spital. Ndërkohë që ne bisedojmë, shikuesit na shkruajnë. Dhe në këtë, për të mos ta lënë jashtë vëmendjes edhe pyetjen që vjen nga dëgjuesit që po na ndjekin. Shikuesit që po na ndjekin. Gjendrat mbiveshkore pyet një nga dëgjuesit nga shtëpia. Si ndikojnë apo sa mund të ndikojnë njëra tjetrën në sëmundjet kardiovaskulare? Patjetër, atëherë kemi një sër problematika që mund të ndikojnë tek sëmundjet kardiovaskulare, një nga janë edhe problemet e gjendrës mbiveshkore, që quhen ndryshe probleme endokrinologjike, pasi gjendrat mbiveshkore prodhojnë hormone. Një pjesë e këtyre hormoneve, duke filluar nga hormonet kortizonike, glukokortikoide, tek ato steroide, siç është aldosteroni, për shembull, janë përgjegjëse për fillimin e hipertensionit, edhe për mbajtjen e tij në kohë. Pra sa më shumë aldosteron të kemi të prodhuar nga gjendra mbiveshkore, aq më i vështirë bëhet hipertensioni për t'u mjekuar. Dhe po kur gjejmë të lidhje shkojmë tek burimi i shkakut, po, tek burimi i problemit. Në një pjesë të rasteve kemi thjesht një rritje të linjës aldosteron, renin, angiotensin, pra është një prodhim, po themi, brenda normës jo patologjik, po që ka një trakt gjenetik mbas vetes. Por në një pjesë të rasteve kemi një
problem më të madh, pra kemi një diçka patologjike që mund tjetë edhe një shkak tumoral, pra një adenom, një tumor benign i gjëndrës mbiveshkore, e cila është përgjegjëse për prodhimin e aldosteronit. Në këto raste kemi... Çfarë duhet kontrolloj pacientin ndërkohë? Ku duhet shkoj për pacientit duhet të vizitohet për hipertensionin, sidomos moshat e reja dhe me hipertension rebel. Duhet patjetër të paraqitet te kardiologu, i cili do ketë prirjen për t'i kërkuar të gjithë ekzaminimet e nevojshme, sidomos në rastet për shumë për ta orientuar në idenë gjetjes në idenë hapave të drejtimit, të diagnozës së saktë. Shpresoj ta kemi kthyer përgjigjen ndërkohë dhe për pacientin që na ndjek. Po, ai duhet patjetër që të bëjë një vizitë orientuese tek një kardiolog, sidomos që merret me probleme të tilla, pra jo të gjithë merren në fakt, kanë fokus edhe problemet e tjera, kardiologjia shumë e gjerë. Por shkaqjet sekondare të hipertensionit, duke qenë se kemi pasur raste, sidomos kohët e fundit, sepse janë përmirësuar dhe metoda diagnostikuese dhe ato trajtuese. Kjo shumë e rëndësishme. Atyre ne mendojmë që ja vlen që ne ti diagnostikojmë dhe të shikojmë sa më shumë raste të tilla. Pasi në të gjitha studimet botërore të hiperaldosteronizmit, pra prodhimit të shtuar të këtij hormoni, janë parë rol shumë i madh në shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare dhe shkatëruese për organet e tjera. Kështu që aldosteroni duhet frenuar në një farë mënyre. Dhe ta themi që të dyja, te doktori nuk shkohet vetëm kur je smur, por e mira është të shkojmë dhe të sigurohemi që jemi mirë. Po. E në rast se nuk kemi një gjë për të cilën do të duhet të kujdesemi, por të paktën të kujdesemi për ta mbajtur gjendjen e mbajtur të shëndetit. Ajo është gjëja më e mirë që mund të bëjmë për veten. Doktoresha, falenderoj për bisedën në studio. Faleminderit shumë. Edhe për kohën që gjetët e erdhët për të ndarë me ne. Faleminderit, kënaqësi. Mesazhet.